Ratohet vendimi për faljen e tatimit në prunën e paluajtshme për vitin tatimor 2023. Falja e tatimit në prunën e paluajtshme vlen për të gjithë tatim paguesit e kryeqytetit për vitin tatimor 2023. Shuma për faljen e tatimit në prunë do të jetë jo më shumë se 75 euro. Në rast se tatim paguesit kanë paguar faturën e tatimit për prunën e paluajtshme për vitin tatimor 2023, shuma e falur llogaritet si paradhënia për vitin 2024.